mëngjes, si jemi përsëri së bashku për të ndarë informacionet e këtij mëngjesi. Fillimisht në përmjet titujve në faqet e para të gazetave të përditshme që kanë mbritur në studion ton dhe më pas në përmjet numrit ton të telefonit, kemi mundësinë që të sjellim këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këtë vështrimin qytetar. Gazeta Panorama sjell titujt të lista zyrtare, pensionet e kempit, lista me emrat e përfituesve. Komisioni Afro 200 qytetarë do të paraqiten këtë muaj përpara Komisionit Mjekësor të caktimit të aftësisë për punë me qëllim për të marrë për herë të parë ose vijuar përfitimin e pensionit të invaliditetit. Gazeta publikon sot listën zyrtare të Institutit të Sigurimeve Shoqërore. Kontrollet nisin nga sot dhe zgjasin deri më 1 dhjetor dhe u përkasin disa specialiteteve mjekësore si patologji, kirurgji, neurokirurgji, ortopedi, psiko-okulist dhe kardiologji. Protesta e dhunshme 21 janarit, zbardhe të vendimi gjukatës së Strasburgut për vrasjen e Alex Nikës. Greqia veto për negociatat, qëfar parelajmërojnë mediat greke, kancelari Gjerman kundrë blokadës nda i Shqipëris. Athina mund të blokoj konferensën e dytë në dërqeveritare, Scholz, qështet bilaterale, jo penges për procesin e antarësimit në bashkimin e Europian. Lidur me përëndimin e Strasburgut, reagon Berisha, se si është bërhetimi dosjet janë aty, vlerësimin e jebë gjukata. Qështë e partizani, akuzat, maltezi për gjigjet nga qelia, në tre dhite hetim nuk gjetën as një provë. Shqyrtimi, kushtetusja pezullon ligjin për studentët e mjekësisë nga Leonard Demi, botojt opinioni një sfit strategike a fat gjatë. Nga prej zogaj, e realizuar e pashk për vathit. Në këtë shkrim, që i botimit të rrugëtimi im nga pashk për vathit, prej zogaj shkruan. Nuk mund të mbash të karikuar dëshirën për punë, pa pasur talentin e duhur. Sikur se nuk mund të zhvillosh as një dhunti pa punë. Nga këtë i këpamje, ati i shkonë si të këtë lindur me të, shpreja i njërë se në majtë shdo suksesi ka një mrekulli pune, dhe punë do të thotë vetmi, shkruan prej zogaj me rastin e botimit të librit autobiografik rukëtimi im nga piktori mirë njërë pashkë për vathi. Rrugët e reja të vjetra shqiptare është një shkrim nga nduet dedej. Në faqet e gazetës Panorama. Mëtej në faqen e partë të kësaj gazete dhe jojnë të tjerë. Filisama Selfi, qortim dhe përqeshje pambarim, Zia Qela vjen me romanin e ri. Nga Agustin Gjinaj, dosja që si lë nga partizan në majën e piramidës, pranga në ditën e lindjes e enverit, drama e edip ohrit, ish deputetit dhe komandantit të aviacionit, janë tituit në faqen e partë të gazetës Panorama. Gazeta Fjala, Vija e Kuqe, Berisha dhe Bardi i mbyllin derën Lulzim Bashës. Sali Berisha dhe Gazmen Bardi nuk kanë pranuar të kenë në frontin e tyre opozitar Lulzim Bashën. Berisha e quan atë si ka përcim të vijës së kuqe, ndërsa për bardhin, Lulzim Basha është i humbur në politik Vendimi, Gjukata e Strasburgut, Alex Nikën e vrau shteti dhe nuk zbardhi krimin. Gjukata Strasburgët ka bërë përgjegjës shtetin shqiptar për vrasje në Aleks Nikës, duke përmendur një seri shkeljesh që shteti, Garda e Republikës, për dhe organet e drejtsis reflektuan për jetimin e 21 një anari 2011. Gjukata Strasburgut i të rejtë vëmendje në autoriteteve për mësë zbardhje në vrasje së Aleks Nikës. Një analiz nga Frok Qupit i të lotë pse gëzoni gjalli kur të dashur jetë në tjetë i jepet drejtësi. Në këtë shkrim ndër të tjera thuhet: Lajmi që erdhi sot nga gjykata e të drejtave të njerëzit në Strasburg u duk se solli vetë Aleksin e gjallë. Gjykatat e vendit nuk kishin guxuar kur të jepnin drejtësi. Gjykata e Europës i kërkon shtetit shqiptar që të gjej vrasësit e djalit, burrit dhe babait që u vra nga qeveria duke protestuar për drejtësi. Jan e, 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 një citim nga në e, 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 nga Rachel Shabi, botojtë opinioni për të kuptuar Izrael-Palestin, niseni me historinë e racizmit dhe antisemitizmit. Në rubrikën Kultur nga Leonard Vejzi, botojtë shkrimi Stauffenberg, një liber dhe dy filma për atentatorin e Hitlerit. Në brëndësit kështë dhe të sot është suplementi ekonomi. Nga Eni nasi, botojtë shkrimi Marketingu Digitalë, si rruga më e favorshme për rritjen e bizneseve të vogla dhe të mesme. Nga Fan Yang dhe Ausma Berno, kush do ta qeverisë inteligjencën artificiale? për pjeket nërkomtare për të reguluar funksionimin e saj, janë tituit në faqin e partë të gazetës Fjala. Gazeta Telegraf, kontroli lartë i shtetit, qekap mori lekët për 20.000 analizat të pabëra, Ja si ushtria shëshunjave të shëndetsis, grabitën shqiptarët edhe për analizat e gjakut. Auditi i bërë nga kontroli larti shtetit në drejtorin e përgjishme të fondit sigurimit të detyrushum të kujdezi shëndetsor, që është institucioni që levron lekët për check-up, thotë se koncensioni check-upit, ku opozita akuzon direkt Vilma Nushin, është paguar nga bugjeti shtetit për më shumë analiza se sa ka kryarë. Dokumente nga raporti kontrole dhe lartë të shteti tregojnë se faturat që si pas raportit janë paguar në bazë të parashikimeve dhe jo numrit faktik të analizave të kryera. Ndisa pjëti për check-upin e Vilma Nushin që duhet e etojët nga struktura e posashme antikorupcion. Komisioni e timor parlamentar që do të ngrijet, si dhe deklaratët zyrtare të tre ministrave. Përgjigjet në Shqip që ka dërguar për telegraf anglisht folsi Arbena Metej. Pagesat miliona euro që ai ka bërë në llogari të bosë ose konsencionit ortakesi të tij dhe klientes së Ministrisë së Shëndetësisë. A do hetohet thellësi kontrata e Ministrisë së Shëndetësisë që bëri miliardër dhe pa kryer shërbime konsencionarin e check-up? A do nisë struktura e posaçme antikorrupsion hetimin e thelluar për tre vila, një në Peloponnes të Greqisë, një në Bern të Zvicrës dhe një në Torino të Italisë? koha të verifikohet se kush e dhuroi dhe kujt zyrtari të lartë e hetimeve ju fal vila në Bern të Zvicrës. Ministri Ervin Mete, takime e përfaqësuesit të lartë të Departamentit Amerikan të Thesarit, mbështetje për Shqipërinë për zhvillimin e tregjeve. Kreu i grupit parlamentar Gazmend Bardhi do kërkojmë komisione e për 430 milion euro të vjedhjes nga check-up dhe partneritetet publike private në shëndetësi. Profesor Dr. Alqin Aqelari, në Shqipri, në vendin më të varfër të rajonit, qmimet rriten, inflacioni varfëron, kurse qeveria i jep mënd botës. Bomba e radhës për abuzimet me fondet, zëri Amerikës. Komisioni Evropian lëpezull edhe programin i part 3. Pas në nërprerje së fondeve të i part 2, ku agjencia e zhvillimit bujqesor dhe rural abuzoi me paratë fermerëve dhe kërkonte bakshish 40% për të dhënë fonde i shtuar edhe pezollimi nisjes së zbatimit të fazës tjetër i parë 3 me një vlerë mbi 140 milion euro sociale edhe pagesat online nga i albënia drejt konsensionit ja rreziqet hetim evazionit fiskal dyqanet e uan pa fatura fiskale për qytetarët rritje të çmimeve, bekim për bankat. Fituan 95 milion euro më shumë. Një opinion nga Zia Çela me titullin Qërtim dhe përqeshje pa mbarim. Nga Fatos Puto, jubileu 100 vjetori të gjimnazit Hasim Zeneli në Gjirokastër. Panahiri 26 i librit, sot pallati kongreseve hap dyert për dashamirësit e librit ja befasit e shtëpive botuën Argeta LMG, Morava dhe Bota Shqiptare. Risit e shkrimtarve Bashkim Hoxha dhe Ben Blushi. Libri në Mikdokles, Vajzat e Mjegullës, bëtohet edhe në Londër. Mozaik dhe aktualitet, kujtimet e skander luarasit. Ja, si kur mbrojtja generalin e ushtrisë sëfdekur, më kërcenuan me plumë prapa kurizit mjekësi, komplikacione dhe shkaqet e disfunksionit të vezikës të pacientët me skleroz, nga dëmtimet të palsës kurizore të diabeti. Hagjiraj, Lidhja e Prizrenit, Kongresi Manastirit dhe Festat Komtare, Albert Kotini, Gjyqës Speciali Bari Omarit dhe Lidhjet me Gestapon, janë tituj në faqen e partë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita në faqen e partë titujt Komploti i Blushit, një libri veçantë, Historia Afganit që do të bëhet Ministri Mbrojtës i Shqipëris, metafora therse një profecije që u shkrua pak ditë para marveshjes Rama Meloni. Shpopullimi vendit dhe një analizën prejt e kaosit politik, social dhe moral në Shqipëri, nga autori heretik që thuet se e qmen me raste e di Ramën. Politika dhe përfolja e së shkuarës është titulli një analize nga Artan Duka, ku ga bon krej kur pyetet apo flet për vendin e ti dhe sidomos për ishtë sistemi socialist. E ardhëmja do të shohë si të shojmë në sot të shkuarën. Nga bedri islami, bëto e shkrimi a e rëzon qeverin harakiri i gazbardhit, në të shkrim në të tjera thuhet, ne kemi një klasë politike që nuk e brend dërgjegja dhe as që është e shqetsuar, që nuk një as moral dhe as besim një oligarki e zgjedhur, me gjithë në duke për mes votës pluraliste, mund të bëhet po aqe rezikshme sa dhe një diktaturë tiranike në kjo se kërkon të ushtroj absolutizmin. Ne kemi pasur pluralizm, por në të një të nkoj edhe qeveritar që ushtruan absolutizmin. Ky që sot dëmë thirje për harakiri nuk është asgjë tjetër me si njëri për i tyre, ndoshta me i në se shumë të tjerë, por që të njallë ndjenjën e mëshirës edhe kërbën thirje për sakrifit sublime shkruan Bedri Islami në faqet e gazetës Dita. Mëtej në faqen e partë e gazete, ty, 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 të kësaj gazetë, titu i të tjerë, vrasjet e 21 janarit, Strasburgu kërkon rihetim për Alex Nikën. Nga fatos tarifa, një vënd eksepsional, Karl Marxi dhe Amerika si imaginat dhe përboj jetësore. Pensionet e kemp, lista e personove që e përfitojnë për nëntorin, datat për aplikuesit, është njoftimi Institutit Sigurimeve Shëkërore që bëtojt në faqin e partë të gazetës Dita. Gazeta Sot, strukturë e posashme antikorruption, pritet të rihab dosje në 21 janarit, pas vendimit të Strasburgut, ja provat që do të qojnë në arestimin e Berishës. Kush është personajt tjetër misterios i piketuar për të vrarë në bulevard në 2011 që do meret në pyetje. Fatos Mahmutaj dhe gjëgjaj Aleks Nikës Në zjerin detajet shokuese. Aleks Nikën e vrau shteti, gjukata e Strasburgut shkun nga themelet Berishën. Zbarë të gjitha skemat e ti për të mbuluar krimin e 20 njështë e 2011 nga fshirja serverve, sa jesa e plakve nga afer dhe shantajet e forta nda e prokurorisë. Ida e të beqiris bardhë rolin e shkëllzen Berishës në dosjen që e si i glabëroj 6 miljard lekë, ja pra paskenat e bujshme që fshien nga zhdukja dhe vrasja me helm e tre dëshmitarve kyç në këta aferë. Ja si dokumentet e transfertave bankare mund të tronditin metën dhe bashkëpuntorët e ti në aferën qenës dia. Zbardhen detajr nga dosja që kopsiti dritan prifti për shumër maramense që mori deputeti agron qela për kompaninë e ti për pajisje që nuk u blen kurë. Gazetari Ferdinand Dervishi, 20 generalve u janë sekostruar telefonat për abuzimet për pronat e ushtris. 70% e policisë të përfshirë në përgjimet e Sky dhe Enkro Chat, ja shfarëshiet pas largimit të ardi dhe liu. Edi Rame shpalos marzit e ti me gazetarët duke i fyrë si bastard. Gazetari Malazezi kundër përgjigjet duke i quetur Vucic, Orban, Erdogan, Gruevski dhe Autokrat. Batërdia me fondet e bujësisë. Bashkimi Europian të rënditë së rishë qeverin. Pezullohet programi i part 3, zëri Amerikës zbard detajet e bujshme. Nga Bartyl Beko, bëto e shkrimi me këtë i rysh, faltoristët nga bardhistët do bëjnë nga njëherë kryetar të shdo komisioni parlamentar. Në këtë shkrim, nërë të tjera në nënvizohet. Mosbindja civile deputetve zhvillohet në forma nga më të paparëshikuara, gërmullimi karikeve njërën bitjetërën togu i karikeve kapic, në gjashëm piramidat, shkullje e mikrofonave, ndezje e flakadanve, zaptimi foltores, aksioni një pjesë të opozitës në emër të mbrojtjes e kushtetutës dhe qëndresës në mazheransës për të fituar të drejtat e tyre të bëjnë opozitën, vazhdojnë të kryojnë kaosin me të gjitha rrugët duke hyrë sa nga dyrë dhe nga dritaret në palatin e deputetve të popullit. I gjithë kjo aksion shqitet në emër të mbrojtjes kushtetutës, por realisht zhvillohet në emër të rëmujës, në interes të mbrojtjes së Berishës, shkruan Bardhyl Beko në faqet e gazetës Sot. Nga Ilir Vata, po thot shkrimi pse ram në diktaturë. Politika e vjetë do të përfundoj si ishë byroja politike e partisë punës në Burg, që Shqipria të qlirojët jo ja vetëm nga fantazme të të shkuarës, por dhe nga korupcioni klasës së vjetër politike, shkruan Ilir vata. Nga Gentian Gaba të shkrimi Gazmen Bardhi në shërbim të alëgjinjve në dyrë e spakut. Nga Evdal Nuri, emigracioni, histori dhe realitet. Nga Pandeli Bardhi, Mëkati i par dhe i vetëm i imzot Fan Nolit. Janë shkrimet që bëtojt në rubrikën Komend dhe Analiz në faqet e gazetës sot. Parashikimet rëndisit të blushit në librin e ti, Komploti. Shqipria pritë të pësoj një katastrof të madhe komptare ja që do të ndohë në vitin 2023 me shqiptarët. Roland Qafoku, Ben Blushi dhe komploti të denjë për shmimin Nobel. Rajon dhe bot, alarmojnë shtetet e bashkuarët Amerikës. Grupet serbe po tentojnë të vendosin në zbatim agendën anti-NATO të Vladimir Putinit në Balkan. Jap se përëndimi po për toleron politikën me dy karige të vëqicit. Të gjithë kundër të gjithëve, Shtetet e bashkët e Amerikës dhe Irani harojnë gazën. Lufta tashmë ka filluar në Sirri, ja si po përdoret konflikti si pretekst për të larë hesapet e vjetra. Evropa në panik, një sul majror mund të paralizoj gjithë kontinentin. Gjermania nuk hum ko, qëfar është Aero 3, sistemi frikshëm raketor që do të blej nga Izraeli. Zelenski provon fati me Donald Trump për të fituar luftën në Ukrajin. Delegacioni Kjevi drejtojt për në Washingtonë ja skenari që përgatit presidenti, janë tituj të faqës së partë të gazetës sot. Gazeta Shqiptare, korupcion me fondet e bujësis, Bashkim Europian ban pensull programin i part 3. Delegacioni Bashkimit Europian, parate taksa panguesve, pala Shqiptare ta marë seriozisht hetimin zëri Amerikës, ndërprerje së fondeve të i part 2, i ështëtuar dhe pezullimi i part 3, me një vlerë me 120 milion euro. Gjykata kushtetu se kunder qeverisë, pranon pa di opozitës, pezullon ligjin për studentët e mjekësis, nuk i lejon të për 5 vite të linin Shqiprin. Projekti i ramës i detyron të të punoni në Shqipri, ndryshën nuk u jep të diplomën e universitetit. Basha takim me komisionerin Varheli në Bruxell, prezenton nismën e vetingut në politik. Agencia Birn, e drejta për jetë dhe hetim. Gjukatë e Strasburgët kërkoz bardhje në vrasje se Alex Nikës, mbrojt e një ndërtese nuk justifikon përdorimin e forcës dhe ke prurse. Nga Skander Minxosi, bëtë të shkrimi Strasburgu, rihapi 21 janarin. Në këtë shkrim, dërë të tjera thuhet. Një ngjarje e konsumuar në sytë e opinionit publik shqiptar, e mbuluar duke prishur provat dhe duke kërcënuar prokurorinë dhe gjykatat. Ja çfarë del nga vendimi i gjykatës së Strasburgut në lidhje me 21 janarin, një arsye mëse e mjaftueshme për të rikthyer borxhin historik viktimave dhe familjeve të tyre duke rihapur 21 janarin. Sot Shqipëria është përfshirë në një retorik kombëtare që kërkon luftën e korrupsionit dhe, dhe keqqeverisjes. Jetojmë në epokën e spakut, siç thuhet gjithçka e nevojshme, edhe pse e vonuar, por edhe hetimi e dënimi krimeve penale ka një radhë, vrasjet në fillim, shkruan Skënder Minxhozi në faqet e gazetës shqiptare. Nga Anton Abileka i bëtohet opinioni ditës me titull Rama Meloni, Shqipëria jashtë Bashkimit Evropian për 5 deri 10 vjet. Nuk bëhet fjalë për humanizëm. Marveshja Rama Meloni nuk ka asgjë humaniste të e thonë organizatët nërkomtare për të drejtat e refugjatve. Intervista, braktisi foshnje në bëndrumin e palatit. 30 vjeqarja, i dashuri nuk e donte. Kontrole, 25 kopshtet të palicensuara në mbar vendin. 37 prej tyre në Tiran, rastet në prokurori. Një dosje nga Fatos Velius, jelë Tanush Muleti, varja me zogut po bëhet në tokën e qazim Muletit. Ishtë të përndjekurit, lista e re me emrat e 15.000 përfituazve. Dokumentet janë tituj në faqen e partë të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama Sport, Osmani ikën nga Tirana. Zbulohen pra paskenat. Drejtori sportiv largohet pas tre vitesh. Krenar që shkrova emrin në këtë klub. Qështja shej dhe përplasjet për merkaton. Ja arsyet e divorcit. Silvino teston murin ku qëzi. Hysaj mbrojtje me e forëse në 2016-ën. Ju bëm Max Napolit, Berisha, entuziast para Moldavis. Analiza e raklit, si ka leshi okej, okay, por broja nuk lihet jasht. Ish mjeku i komtares heqimi, duamena të mos luante, si shpëtuam kapitenin e Moldavis nga grushti i strakoshës. Superiori, a shfarëndod me Egnatja Partizani, ndeshja fillon në minutën 25, kampionati rinis me javën e 13 me 23 në në Flamurtari, Sakaj, arbitrim skandaloz, nuk janë gabime njërzore. Shijakasit, gjyqi për aliti, përfundon në kasë. Nis kategoria 3, prestij debuton sot, trajneri dule, objektiv kategoria 2. Derbi Italis, Marota del Hapur, me juven duel titulli kundër përgjigja, me keni, interin do të apresin 11 marinsa në fush. Angli, Chelsea vendos, broja Vlensa, Osimheni. Real Madrid, shfrynë në arbitrat për në rezikojnë punën. Bundesliga, Alonso pushton Gjermanin, kalon edhe mësuesin Pep, janë tituj në faqen e partë të gazetës Panorama Sport, dhe kemi lezuak shudë të gjithë tituj të faqeve të para të të gazetave që kanë mëritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmoni në ufte në numërin ton të telefoni 052 22 00 për të sel këtu gjithë shka që gjukën të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Për më parë, doftoj regjin të transmitoj një blok informacionisht të tjera dhe rikëtemi pas taj së rishë së bashku në studion.